sot vazhdohet greva, qoftë proceset civile, qoftë proceset penale. Mendimi i pakicës ka qenë që të vazhdoj vetëm braktisja e seansave për masat e sigurimit, shumica vendosi që të bëhet vetëm për 2 ditë dhe kjo do të vazhdoj për 2 ditë. Kjo është ngjashme me reformën që u bë për gjykatat administrative. Si u bë kjo reformë? U tha që gjykatat administrative do të përfundojnë çështjet për 30 ditë dhe brenda 3 muaj gjithë procesi gjyqësor. Vjen tani vjen me vite të tëra dhe proceset gjyqësore nuk përfundojnë, jo për 30 ditë, por për 30 ditë dhe u detyruan ta ndryshonin ligjin, pra ta bëni pa afat. Pra kjo është një reformë krejtësisht e pastudiuar, sepse bëhet nga njerëz jo profesionist, njerëz që se njohin fare praktikën gjyqësore dhe terrenin. Dakordsohem plotësisht me bojkotin që bën avokatët e rrethit Vlorës, i mbështesim plotësisht si shoqëri civile dhe deri në fund do të vazhdojmë edhe neve bojkotin dhe mbështetjen e tyre gjithsa të gjitha arta gjyqësore të caktohet ashtu siç ka qenë apo siç duhet. Thank you.